Të dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, sot në emisionin ton Argument kam ftuar avokatin Sami Zeka nga Pensilvania. Do të analizojmë situatën e krijuar në lidhje me emigracionin e paligjshëm në Minnesota. Ai është edhe një avokat i çështjeve të migracionit, por dhe situatat dhe çfarë duhet të dinë emigrantët shqiptar, të cilët mund të ndodhen në situatat paqarta kundrejt veprimeve më të fundit të ICE dhe rreptësisë me cilën po ndiqen problemet e emigracionit. Zoti Sami, mirë se erdhët. Faleminderit zoti Floqi, është kënaqësi dhe një jemi në ambientet e Albanian TV of America. Atëherë, në mediat amerikane është këto ditë e fundit apo javët e fundit po shohim rastet të ndërhyrjes me forcë të forcave të ICE për të luftuar emigracionin e paligjshëm. Në parimet thonë që përpiqen të nxjerrin jashtë Amerikës, sidomos ata emigrantë të cilët kanë çështje ligjore ose janë emigrantë të kriminalizuar. Si e shihni ju panoramën që është krijuar ditët e fundit në Minnesota? Ky është me të vërtetë, zotë Floqi, një bisedë që mund të vazhdojë me orë të tëra, mbasi ka krijuar si panik, gjithashtu dhe shumë lajme të cilat nuk mund të jenë të sakta. Ka vërtet ka ndodhur një dubim shumë i madh në Indianapolis dhe kjo ka ardhur si pasojë forcave federale të ICE ose të emigracionit që quhen ndryshe, që ka zbarkuar presidenti Trump në Minnesota. Edhe jo vetëm në Minnesota, në shumë shtete të Amerikës. Kjo ka qenë, ashtu se dim, ka qenë në agjendën e tij përpara se të vinte si president dhe populli e votoi për agjendën që ai kishte, të cilat po e zbaton. Por kur i shikon mënyrën e zbatimit, është një mënyrë ose një metodë e cila nuk është parë më parë në Amerikë. Edhe patjetër kur njerëzit shikojnë ndryshime kaq të mëdha, reagimi i tyre mund të jetë shpesh mund të jetë dhe i befasuar. Dhe siç ka qenë në Minnesota, por edhe në disa shtete tjera siç në Kalifornia dhe madje edhe në Philadelphia këtu në Pennsylvania ku jam unë, ka patur demonstrata dhe patjetër që demonstratat është drejta themelore e një njeriu në Amerikë. Bëhet fjala për demonstrata paqësore. Tash në demonstratat paqësore gjithmonë ka dhe element të cilët janë keqdashës. Në Minnesota specifikisht më të shumë demonstrata filluan mbas vrasjes së një personi nga ICE, Renee Good. Dhe fatkeqësisht kjo ishte kapur ose fatmirësisht ishte kapur nga video të shumë personave që ndodheshin aty dhe automatikisht njerëzit krijojnë atë fajsin ose pa fajsin bazuar në disa klipse të videove. Patjetër që dhe shteti amerikan nuk është i mësuar me të tilla dhuna siç ka ndodhur në këto momente gjatë zotit Trump dhe për këto ka shumë arsye sepse ndodhin dhe gjithashtu reagimi i tyre ishte por aq i shpejt, reagimi i demonstruesve për këto sepse e menduan dhe mendojnë akoma se fajin e kishte ICE agents apo agentët ICE dhe zoti Trump për dërgimin e këtyre forcave. Kjo kanë dedikuar shumë marrëdhëniet ndërmjet shtetit, qeverisë lokale dhe qeverisë federale, gjëra të cilat janë bërë publike, madje janë dhe disa çështje legale të hedhura në gjyq nga pushtetit lokal për pushtetit federal. Të dy vrasjet që kanë ndodhur janë në hetim, ne nuk e dim të gjitha faktet, po dalin edhe video të tjera të zotërisë i cili u vra dhe u gjet edhe me pistolet në një miting. Megjithatë, jeta e një njeriu është më e vlefshme se çdo mas tjetër. Por po e shohim këtë në shtetet me shumicë demokrate, ku guvernatori apo meri i qytetit kryesor nuk e pranojnë ISIS-in, kërkojnë që të largohet.
nuk është dhe i urdhërojmë policinë lokale që mos bashkëpunojë me Federal Force, me FBI apo me ICE. Nuk e shohim në shtetet të tjera ku ka arritur një farë marrëveshje midis policisë lokale edhe ICE-it, ose për shembull këtu në Michigan ne nuk kemi hasur, pavarësisht se drejtohet nga demokratët, nuk kemi hasur situata të tilla, megjithëse edhe këtu ka emigracion të palishëm. Po është vërtet që është emigracioni ose raidet që po bën ICE është shumë herë më theksuar në qeveritë lokale ku janë të komanduara nga Partia Demokratike. Kjo për arsye se në të shtetet ku është Partia Demokratike në fuqi, shumë nga këto qytete janë, si që quajnë këtu sanctuary cities, që është ka ligjet e tyra lokale dhe nuk i ndajnë ato të dhenat e tyre me asnjë informacion me agjendën federal. Çfarë do të thotë, në qoftë se kapet një ilegal, se ka bërë një krim në Philadelphia, që është një sanctuary city, qyteti lokal nuk ka një marrëveshje me federalet dhe nuk i kthen këto të dhenat e këtyre personave tek agjendën federal për kapjen e tyre. Patjetër që në shtetet apo qytetet ku nuk është sanctuary city, qeveria federale ka më të lehtë për të identifikuar dhe për të lokalizuar këta persona ilegal. Mbasi me kapjen e këtyre nga policia lokale, ato informacione direkt kthehen tek qeveria federale dhe qeveria lokale është detyruar të mbajë këta persona në paraburgim apo burgim derisa qeveria federale të vijë të marrë për të depërtuar. Pra, ky është ndryshimi pse kemi më shumë raid në qytetet që janë nga politikanët demokrat me ata republikanët. Por në këtë mes, edhe ne jemi, ky komb është ndërtuar mbi pas të emigracionit. Natyrisht të gjithë ne mbështesim emigracionin. Ka emigracion të lishëm, por ka dhe emigracion të palishëm për arsye të ndryshme, motive të ndryshme. Në këtë mes ka edhe një numër popullsie, numër shqiptarësh të cilët janë në situata të paqarta me emigracionin, nuk janë plotësisht legal. Si duhet veprojnë këta njerëz për të shmangur, për të qenë objekt i veprimeve të ICE-it apo deportimit? Ne patëm një rast këtu në Michigan, kur një person i arratisur nga Shqipëria, gjatë kohës komunizmit, kaluar në Kosovë, ardhur në Amerikë, pas 50 vjetësh kapet nga ICE dhe deportohet, sepse nuk ishte plotësuar dokumentet. Ju keni edhe rastin procedurat tuaja, po do të ishëm diçka, çfarë t'ju themi, jo për t'ju shmangur lishmërisë në kundrejt ICE-sit, por për të mbrojtur integritetin edhe të atyre të cilët janë në proces dokumentacioni, azili apo në proceset e tjera që kërkon të marrin një status i ligjor. Ashtu si të tju, zoti Floqi, Amerika është ndërtuar nga emigrantët dhe vazhdon që të drejtohet po nga emigrantët. Historikisht në Amerikë kanë ardhur shumë veta, më të shumë kanë ardhur ilegal, sepse mos harrojmë ishte në atë kohë që nuk ishte ndonjë ligje që duhet të ndiqnit për të ardhur në Amerikë, përsa në vitet 1700. Me kalim e kohës, qeveria amerikane ka kaluar shumë ligje emigracionesh, i ka ratifikuar dhe bazuar në kohën që ka evoluar patjetër dhe çdo person që ka ardhur në Amerikë duhet të ndjeki ato hapat për normalizimin dhe për ardhjen e tyre legale. Gjithsesi dihet që në Amerikë konkretisht ndodhen më shumë se dikush shifrat e 20 milion ilegal parashikohet të jenë dhe diçka duhet bërë. Po metoda se si po bëhet është jashtë normave amerikane dhe jashtë shumë herë dhe me pikpyetjen nëse janë bazuar në kushtetutë në Amerikës apo jo. Këto janë shumë çështje legale që akoma janë në për gjykata ndryshme, ka marrë dhe të gjykata lartë, të cilat
nuk e ka marrë akoma përsipër vendimin nëse këto rejtet që përben ICE janë legale apo jo. Por gjithsesi, njeriu duhet të duhet të adoptoj me ligjet që është në atë vend. Një këshill që do të jepet gjithë shqiptarëve që janë këtu ilegal, duhet që të ndjekin ligjet amerikane, mos bëjnë probleme nga ana kriminale, por dhe nëse ata kanë, shumë ata që janë këtu e kanë një që quhet probation, që duhet të vënë të bëjnë kontrollin një herë në muaj apo një herë në vit shumë nga ata me oficerët e imigracionit, ato vizat duhet të vazhdojnë. Nuk ka ndodhur shumë herë në Amerikë në Trumpit që janë kapur persona pa precedent kriminal. Pa tjetër, në qoftë se në vend e gabuar, në kohën e gabuar dhe këta persona janë deportuar. Por, qeveria në Trump ka bërë në të shumë të rasteve kanë qenë të targetuar persona të cilët ata kanë ndjekur. Shumë nga këto aratisi ose nga këto persona që kanë kapur kanë qenë në vend e gabuar, në kohën e gabuar, siç kanë qenë në Minnesota apo dhe në New Jersey. Kjo ka ndodhur edhe përpara këto arrestime të targetuara, edhe kur ishte në kohën e president Obama apo president Bush. Gjithsesi, Trumpi e mënyra dhe metoda që kanë ndjekur Trumpi është ndryshe nga metoda që kanë nxjerrë që kishte Bushi apo Obama. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, po e ndërpresim këtu emisionin për një pauzë publicitare, po kthehemi pas pak.